A keni menduar ndonjëherë se çfarë është e mërkura e përhime dhe pse festohet? E mërkura e përhime, një emër që mund të ngjall kuriozitet, është një ngjarje e rëndësishme në kalendarin e krishterë katolik. Kjo ditë e shenjtë shënon fillimin e një kohe shumë të veçantë në krishterim të njohur si kreshm. Por, çfarë do të thotë kjo dhe pse është kaq e rëndësishme për besimin e krishterë? Në thelb, kreshma është një kohë lutjeje, agjërimi dhe pendimi, një periudhë prej 40 ditësh që çon në kremtimin e të dielës Pashkëve, do të thonë ngjalljen e Krishtit. Kjo është një kohë kur të krishterët anëmban globit reflektojnë mbi jetën e tyre, kërkojnë falje për mëkatet e tyre dhe përgatiten për festën e gëzueshme të ringjalljes së Krishtit. E mërkura përhime respektohet nga njësër besimesh të krishtera, duke përfshirë katolikët, anglikanët dhe disa grupe protestante. Në këtë ditë, do të shihni besimtar me hi të njëlosur në ballë në formë kryqi. Por, pse hiri, mund të pyesni? Ky hi është një simbol i fuqishëm i vdekshmërisë dhe nevojës për pendim. Hiri zakonisht merret nga djegja e degëve të palmave nga e diela e larit, do të thënë e diela e palmave apo e eulinjve të vitit të kaluar. Dita shënohet nga shërbimet solemne të kishës, të cilat përfshin rrëfimin, reflektimin dhe përhimjen, vendosjen e hirit. Është një ditë e introspeksionit, do të thënë shqyrtimit të qetë të ndërgjegjes, një ditë për t'u larguar nga shpërqendrimet e kësaj bote dhe për t'u përqendruar në rritjen shpirtërore. Historia e kreshmës dhe e së mërkurës përhime mund të gjurmohet në kohë të apostujve, me praktikën që u zyrtarizua më shumë në shekullin e 4. Nësa kreshma respektohet nga katolikët të krishterët ortodoks dhe shumë protestant, ajo nuk përmendet në mënyrë eksplicite në Bibel. Megjithatë, parimet e lutjes, agjërimit dhe pendimit të theksuara gjatë kësaj periudhe janë me të vërtetë element themelor që gjenden në gjithë shkrimin shenjtë në Bibel. Pra, le të thellohemi për të kuptuar rëndësinë dhe historinë e kësaj dite solemne. Rënjët e të mërkurës së përhime datojnë në kohët apostolike, me praktikën që u zyrtarizua më shumë në shekullin e 4. Ndërsa udhtojmë pas në kohë, le të eksplorojmë se si kjo ngjarje e rëndësishme e krishterë ka evoluar gjatë shekujve. Në ditët e para të krishterimit, praktika e pendesës ishte krejt ndryshe nga ajo që shohim sot. Ata që kryenin mëkate të rënda, shpesh përjashtoheshin nga bashkësia e kishës dhe u kërkohej të rëfenin publikisht mëkatet e tyre. Si pjesë e pendesës tyre, këta individ do të vishëshin me thas, një material i trash që zakonisht lidhet me zin, mbajtjen zi, dhe do të hidhnin hi mbi kokat e tyre si një shenjë e jashtme të shqetësimit dhe pendimit e tyre të brendshëm. Ky zakon nuk kufizohej në një ditë apo periudhë të caktuar, por ishte një proces i vazhdueshëm derisa personi të pajtohej me kishën. Shumë shpejt, në shekullin e 4, praktika mori një formë më formale. U krijua periudha 40 ditore e kreshmës që çonte në Pashk dhe gjatë kësaj kohe tradita e aplikimit hirit filloi të përfshihej më gjërësisht. Hiri, i marrë nga djegja e degëve të palmave të bekuara në të dielën e palmave, gjithsesi të dielën e larit apo ullinjve, të vitit kaluar,
vendose mbi ballin e besimtarve në ditën e parë të Kreshmës, e cila u quajt e mërkura e përhime. Por pse balli dhe pse në fund kryqi? Ky akt shërben si një përkujtesë e prekshme e vdekshmërisë, një simbol që jeta në tokë është kalimtare. Hiri, duke formuar formën e një kryqi, nënkupton besimin në sakrificën e Jezu Krishtit, vdekjen dhe ringjalljen e tij, që u ofron besimtarve shpresën e jetës përjetshme. Ky ritual është një mënyrë e thellë për të krishterët, për të shprehur besimin e tyre dhe përkushtimin e tyre për të larguar nga mëkati dhe për të qenë besnik ndaj Ungjillit. Gjatë shekujve, festimi i mërkurës përhime ka ndryshuar midis besimeve të ndryshme të krishtera, ndërsa katolikët, anglikanët dhe disa denominacione protestante e respektojnë atë, të tjerët jo. Rituali i aplikimit hirit është gjithashtu fakultativ, do me thënë vullnetar, madje edhe midis atyre denominacioneve që e respektojnë të mërkurën e përhime. Megjithatë, dita vazhdon të shënohet nga shërbesat solemne të kishës duke përfshirë rrëfimin, reflektimin dhe vendosjen e hirit. Megjithse e mërkura e përhime nuk përmendet në mënyrë eksplicite në Bibël, parimet e lutjes, agjërimit dhe pendimit theksohen në gjithë shkrimin shenjt. Si që kemi parë, tradita e të mërkurës përhime ka rënd të thella, duke u evoluar gjatë shekujve në praktikën që shohim sot. Ajo shërben si një përkujtesë e fuqishme e udhëtimit krishter drejt pashkve, një kohë ripërtrirjeje dhe shëlbimi. Hiri i përdorur në të mërkurën e përhime nuk është thjesht hi zakonshëm, ai ka një kuptim të thellë. Le të thellohemi në simbolikën që mban ky hi. Hiri i përdorur në këtë ditë të shenjtë zakonisht merret duke djegur deg palme nga e djela e palmave, gjithsesi e larit apo ullinjve të vitit kaluar. E djela e palmave, mund t'ju kujtohet, është e djela para pashkëve, që përkujton hyrjen triumfuese të Jezusit në Jerusalem. Pra, ai nuk është çfarëdo hiri. Ai është një lidhje e drejtë për drejtë me një ngjarje të rëndësishme biblike. Por pse hi? Në Bibël, hiri shpesh shoqërohet me mbajtjen zi dhe pendimin. Ai është një përkujtesë e ashpër e vdekshmërisë sonë. Fraza nga Zanafila, pluhur je dhe në pluhur do të kthehesh, e thekson këtë pikë. Ne jemi të gjithë të vdekshëm dhe jetët tona në tokë janë kalimtare. Megjithatë, ky hi nuk e ka për qëllim të jetë përkujtues i zymt i fundit tonë të pashmangshëm. Në vend kësaj, ai shërben për të frymzuar shqyrtimin e ndërgjegjes, përvojtrinë dhe pendimin. Hiri, i vendosur në formën e një kryqi në ballin e besimtarit, shërben si një sinjal i dukshëm i përkushtimit të dikujt për të pranuar mëkatet e veta dhe për të kërkuar falje. Ai është një thirrje për përulësi, një përkujtesë se krenaria dhe kotësia nuk kanë vend përballë vdekshmërisë sonë të përbashkët. Ai është një thirrje për pendim, një ftesë për të pranuar gabimet tona dhe për të luftuar për një jetë më të përafërt me mësimet e Krishtit. Në thelb, hiri shërben si një pasqyrë shpirtërore, duke pasqyruar dobësinë tonë njerëzore dhe potencialin tonë hynor. Ai na kujton se, ndërsa jemi tokësor dhe të papërsosur, ne jemi gjithashtu të aftë për ndryshim të thellë dhe rritje shpirtërore. Hiri të mërkurës së përhime është një simbol i udhëtimit tonë si të krishter, një udhëtim përulësie, pendimi dhe transformimi. Ai na kujton se ne jemi pjesë e një cikli shumë më të madhë se ne, një cikl vdekjeje dhe rilindjeje,
mëkati dhe shpengimi, dëshpërimi dhe shpresë. Në marrjen e këtij hiri, besimtarve u kujtohet vdekshmëria e tyre dhe nevoja e tyre për të penduar. Dhe në këtë kujtim, ata gjejnë forcën për të kërkuar falje, për të ndjekur drejtësin dhe për të përçafuar premtimin e ringjalljes. E mërkura e përhime është shumë tepër se një ditë për të përhir. Është një ditë reflektimi, rrëfimi dhe përgatitjeje. Kjo ditë e shenjtë na thret të shqyrtojmë veten, të shqyrtojmë veprimet, mendimet dhe emocionet tona dhe të bëjmë korrigjime aty ku është e nevojshme. Është një kohë për të menduar thellë për dobësinë tonë njerëzore, nevojën tonë për falje dhe dëshirën tonë për një marrëdhënie më të ngushtë me Zotin. Pra, si festohet e mërkura e përhime, është një ditë e shënuar nga shërbesat solemne të kishës. Këto shërbime janë një kohë që besimtarët të mblidhen, ta dëgjojnë fjalën e Zotit dhe të luten së bashku. Atmosfera është një atmosferë nderimi dhe përulësie, pasi besimtarët me vetdije largohen nga rutinat e tyre të përditshme për të përqendruar në udhëtimin e tyre shpirtëror. Një nga aspektet më domethënëse të shërbimit të smërkurës për hime është akti i rrëfimit. Ky është një moment për të pranuar gabimet tona, të metat tona dhe nevojën ton për mëshirën e Zotit. Është një mundësi për thënë, kam humbur, por dua të kthehem, dua të jem më mirë. Ky rrëfim nuk ka të bëjë me fajin apo turpin, por me ndershmërinë, përulësinë dhe dëshirën për transformim. Pas rrëfimit vjen vendosja e hirit, një akt thellësisht simbolik që na rrënjos në njerëzimin dhe vdekshmërinë tonë. Hiri i marrë zakonisht nga djegja e degëve të palmës nga e djela e palmave të një viti më parë, shënohet në ballin e besimtarit në formën e një kryqi. Ky simbol i gdhendur në hi është një përkujtesë e dukshme e vdekshmërisë sonë e faktit se jemi pluhur dhe në pluhur do të kthehemi. Por është gjithashtu një shenjë shpresë, një përkujtesë se nëpërmjet sakrificës së Krishtit, vdekja nuk është fundi. Ndërsa udhtojmë drejt Bashkëve, e mërkura e përhime paraqet gjithashtu stinën e Kreshmës, një kohë lutjeje, agjërimi dhe pendimi. Kjo periudhë prej 40 ditësh, pa llogaritur të dielat, është një ftesë për të thjeshtuar, për të jetuar një jetë të thjeshtë, për të fokusuar më pak në nevojat e kësaj bote dhe më shumë në rritjen shpirtërore. Agjërimi nuk ka të bëjë vetëm me abstenimin, heqjen dorë nga çdo gjë që na shpërqendron nga marrëdhënia jonë me Zotin. Është një kohë për të krijuar hapësirë për lutje, për reflektim dhe për akte dashurie, vepra të mira dhe dashamirësie. E mërkura e përhime është një ditë për besimtarët që të analizojnë veten, të pendohen dhe të përgatiten për udhëtimin e shenjtë drejt Bashkëve. Është një ditë për të kujtuar se jemi njerëz, se jemi të gabueshëm, por që jemi gjithashtu të dashur nga një Zot i mëshirshëm. Është një ditë për të ecur përpara me besim, për të nisur një udhtim transformimi dhe për të përgatitur zemrat tona për mrekullinë e Bashkëve. E mërkura përhime shënon fillimin e një udhëtimi të rëndësishëm në kalendarin e krishterë që çon në Pashkë. Ky udhëtim njihet si koha e Kreshmës, një fazë jetike që përkatit besimtarët për kremtimin e ringjalljes së Jezu Krishtit
të dielën e Pashkëve. Periudha e kreshmës është 40 ditë duke pasqyruar 40 ditët që Jezusi kaloi duke agjeruar dhe duke u lutur në shkretë e tjerë. Fillon të mërkurën e përhime dhe përfundon të shtunën e madhe një ditë para të dielës së Pashkëve. Gjatë kësaj kohe të krishterët në mbar botën angazhohen lutje, agjerim dhe reflektim personal duke i bërë jehon sprovave dhe mundimeve që duroj vetë Krishti. Kreshma është në thelb një udhtim shpirtëror, një kohë për reflektim të brendshëm dhe vetë vlerësim. Është një kohë kur besimtarët shqyrtojnë jetën e tyre, veprimet e tyre, qëllimet e tyre dhe marrëdhënien e tyre me Zotin. Është një periudhë e pendimit qëllimshëm, e largimit nga mëkati dhe ecjes drejt dritës dashurisë dhe hirit Krishtit. Ndërsa kalojmë në periudhën e kreshmës, i afrohemi javës shejt, javës madhe, e cila është java e fundit e kreshmës dhe mban ngjarje të rëndësishme në jetën e Jezusit. Java e madhe fillon me të dielën e palmave, gjithsesi të dielën e larit, duke përkujtuar hyrjen triumfuese të Jezusit në Jerusalem, ku njerëzit vendosën deg palme në rrugën ku po kalonte ai. Pastaj vjen e enjtja e madhe, duke shënuar darkën e fundit që Jezusi ndau me dishepujt nxënësit e vet. Kjo pasohet nga e premtja e madhe, një ditë zije kur të krishterët kujtojnë kryqëzimin e Jezusit. Është një ditë pikëllimi, por edhe mirënjohjeje të thellë për sakrificën përfundimtare që bëri Jezusi. Më në fund, udhëtimi i kreshmës kulmon të dielën e Pashkëve, një ditë gëzimi dhe feste. Është një ditë kur të krishterët mbar botën gëzohen për ringjalljen e Jezusit, duke pohuar besimin e tyre në jetën e re dhe shpëtimin e përjetshëm. Diela e Pashkëve është fundi i lavdishëm i udhëtimit kreshmës, një feste gjallë e jetës që triumfon mbi vdekjen e shpresës që ka përcen dëshpërimin. Në thelb, e mërkura e përhime, kreshmët dhe Pashkët janë të lidhura thelbësisht. Secila pjesë është e një narrative më të madhe të sakrificës, shëlbimit dhe ringjalljes. Ato përfaqësojnë natyrën ciklike të besimit krishter duke pasqyruar jetën, vdekjen dhe ringjalljen e Jezu Krishtit. Kështu, e mërkura e përhime shërben si një port solemne për kohën e kreshmës, duke i udhëhequr besimtarët në udhëtimin e tyre drejt festës së gëzueshme të Pashkëve. Tani që kemi udhëtuar në për historinë, simbolikën, respektimin dhe rëndësinë të mërkurës së përhime, le të përmbledhim atë që kemi mësuar. E mërkura e përhime, një ditë e zhytur në traditë të pasur, shënon fillimin e kohës kreshmës, një periudhë prej 40 ditësh që çon në të dielën e Pashkëve, ringjalljen e Krishtit. Kjo ditë solemne i ka rënjët që në kohët apostolike, duke u zyrtarizuar më shumë në shekullin e 4. Është një ditë e njohur nga shumë besimet krishtera, duke përfshirë katolikët, anglikanët dhe disa sekte protestante. Hiri i përdorur në këtë ditë ka një simbolik të thellë, ai zakonisht përftohet duke djegur dekët e palmës nga e diela e palmave, gjithsesi e larit apo ullinjve të vitit kaluar, dhe kur vendoset në ballin e besimtarve në formën e një kryqi. Ai shërben si një përkujtes e fuqishme e vdekshmërisë njerëzore dhe nevojës për pendim. Ky akt nuk është thjesht një ritual, por një deklaratë, shpallje publike e besimit dhe e përkushtimit të dikujt në udhëtimin e shqyrtimit të ndërgjegjes dhe rritjes shpirtërore. Respektimi i të mërkurës përhime shënohet nga shërbesat solemne të kishës, të cilat shpesh përfshin rrëfimin, reflektimin dhe vendosjen e hirit. Është një ditë lutjeje, agjerimi dhe pendimi
duke vendosur tonin për pjesën tjetër të kohës së kreshmës. E mërkura e përhime është e lidhur thelbësisht me kreshmët dhe pashkët. Koha e kreshmës është një kohë për katitjeje, një kohë për të kthyer te Zoti në përmjet lutjes, agjerimit dhe pendimit. Ajo arrin kulmin me javën e shejt, javën e madhe, e cila përfshin të djelen e palmave, të premten e madhe dhe arrin kulmin e saj me kremtimin e ringjalljes të djelen e pashkve. Pra, herën tjetër, kur të shihni hin ballën e dikujt në një tëmërkur në shkurt ose mars, do të kuptoni udhëtimin e thellë që sapo ka filluar. Paçi kreshme të bekuara.